Fatos Nano bashkëshortja dhe djali testohen për COVID-19. Sipas të dhënave të fundit në lidhje me situatën aktuale të pandemisë në vend, janë konfirmuar 57 persona të prekur nga COVID-19, ndërkohë që ishin bërë 362 testime. Ndër këta të testuar është dhe familja Nano, ish kryeministrit Fatos Nano, bashortes së tij Joana dhe djalit të tyre Klajdi. Akoma nuk dihet arsyeja se pse janë nënshtruar testimeve antarët e familjes Nano, nëse kanë patur kontakte me të prekur të tjerë apo kanë patur simptoma. Ndërkohë nga politika deri më tani nga politika shqiptare, vetëm deputeti Adriatik Alimadhi është infektuar nga koronavirusi.